kombëtare. Më keni dëgjuar në një herë mu unë të përmend Damian Gjiklurin? Pse ka shërbyer 2 vite? Apo 3 vite drejtor në Shish? Kur? Për ato, unë ja quaj merit ati. Edhe për punën që mund këtë bërë uncovered, në fshesi. E ratë e merit ja quaj. Pra, kurse ai ka 3 ditë që u thot shqiptarve se një nga pedagogët më të shquar të universitetit, Sëmen Kovaçi, ka punuar në Shik dhe në ndërnke, në ndrejtimin e ti, njëri që ishë konfigurur, sulmon si i tërbuar kundërshtar politik, bën gjyqin e opozitarëve njëri mas tjetri, e ka shtruar skapin në repart, skapin të opozitës, vërsulet kundra Gorsheun dhe i mbyll i ven shëritin si bandit pas një dokument. Pas një dokument, pas një prov, pas një fakt. I mbyll në marrin, pas ka se ato janë 200 familje që mbahen në rroga. Po, vër, po. Pse çuditi ju? Është trashëgimtari të keqes ky. Kë ka vetëm keqësi shpirtërore, s'ka norma, s'ka moral, s'ka ligjë. Koso, a e kuptoni apo jo? Isha një Gjirokastër, me tha pedagogja unë marrë 600 euro, kolegja ime në Prishtinë merë 1200 euro. Po pse më në më të varfër se në Kosova jemi e ti trajtojmë të mënyrë? Sigurisht, se këta që kam mrapa, ja kërcasin biftekut 1.000 euro. Marrin helikopterin taksi 15.000 euro gjendibër. Marrin avionin taksi 300.000 euro për New York. Shkojnë dhe bëjnë në kënë Paris për avion taksi. Sigurisht, se paguajnë shoferin 4 herë më shumë, se sa lektori në universitet, se japin kuzhinjerit vetë 500 milion lek për gidin e kuzhinës, se i marrë universitetet, ku është, se i merrë universitetet 700 milion lek në kundërshtim me çdo ligj, duke shkelmua autonomin dhe çdo gjë. Po, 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 kjo është e vërteta, prandaj dhe pedagogë dalim. Dalin del elita kombit, ajka e kombit janë ata. Absolutisht njeri për i tyre ka mend të herë më shumë se të ka këta gjithta që janë ma pashpinësime që më rrinë dhe qëqullisin sa e dalë në këtë platformë. Pas një diskutim. Atëherë, që ndohë këtu? Këtu po ndohë një politike dekapitimit e lidhës kombëtare. E qëllimshme. Çka ky me kombin shqiptar është shumë e vështirë ta marrësh vesh. Po antishqiptar si ky nuk ka patur në 110 vjet shtetit shqiptar. Unë u shpreh solidaritetin tim studentëve, pedagogëve. Ja u nërpreu 8 vite doktoraturat, po duhet jesh i njërand dhe stër i njërand, së mund të marrish kur një vendim të tillë, po në proces të doktorimit është kërkimi shkencor, ja u nërpreme urdhër i njëranti, urrejtësi, kërkimi shkencor, pa mund jetoj universiteti pa kërkimi shkencor. Universiteti thahet, si a i lisi që i presin degd edhe bie. Këte bëri këtë 8 vite, ja u dha universitetet private të cilë i torin para. Dhe ju pastaj dilni zot të gjithë këtu. Po dilni zot, sa të doni, se atë se mbroni kurs, mbrojt me asgjë. Ja thënë pedagogë, hajde të bëjmë vetimun.
Trego pak edhe 5.000 metra parë që i ke marrë me 2 dolar. Kurse prokurorin e përgjithshëm e Burgosin, pse bëri rivlerësimin për puthje me ligjit pasurisë ti. Ke ndërtuar pas një faturë, në kokur ke deklaruar 3.800 Deutschmark dhe 400.000 lek. Sarajet me 57 metra gjata dhe pastaj flet, dhe pastaj flet, njeri bëra me kurbanin, njeri bëra me pare gjaku, njeri me pare emigracioni, të gjitha me vjedhje, vjedhje dhe vetëm vjedhje. Hajdut si kë nuk ka pastoka. Qeni kështu më zëtëri? Mbaroj koha. Si mund të atalurëni? Një minutë. Por ju, ma onë se ju, shikoj, kini, ju e disi problemi, ju kini vetëm një mision të mbroni atë. Dhe kjo, që është vërteta, do të ashihni vetën shumë shpejt limoj të shtrydhur ju. Prej ti. Po, po, i pari ti. Ke ekranin. Qabu, mos folë telefonin, se po flasur në tu. Hiqe telefonin. Sali, o Sali, të kanë rënë...